Në djenin time nuk ka as një punonjës policie të përfshirë në grupe kriminale apo politikë. Kështu u shprej zëvëndës drejtori i përgjithshëm i policisë o shtetit, Albert Dervishaj, në një intervjist për dokumentarin në në Kjo përgjigje vjen në kuadrë të akuzave që opozita bëri për blut, pas në gjarje së ndodhur më një zetë një pril në lagjen 5 maj në Elbasan, ku mbeti i vrarë Pjerin Gjovani dhe u plagosën 4 personat të tjerë. Kemi dëgjuar edhe ne, qoftë lider politik, qoftë edhe në media, që flitet her pasere, por konteksi i këtyre fjalve nuk gjenë një bazë ligjore tek strukturat e policisë së shtetit dhe të individi që punojnë brënda saj. Unë mund të jo them me përgjësit të plot që drejtoria e përgjësit e policisë së shtetit ka emëruar drejtues të ri së fundi në drejtorin e policisë të Elbasanit dhe në harku në disa muajve që ata po punojnë, uh, unë nuk e besoj dhe nuk kam informacionen edhe në pozicionin e punës që, që jam, që dikush për tyre tjetë intimiduar nga grupet kriminale të punës të Elbasanit. atë Elbasanin. Motej numri 2 i policisë shtetit ka theksuar se numri incidenteve zgjedhore është tejet i lartë krasuar me zgjedhjet e tjera, duke kapur shifrën 74 kjo për derishajnë është mjaft shqetësuese. Dokumentari i plot vjen për teleshikuesit leshikuesit sonte në orën 20 në Euro News Albania.